Fakt. Është tjetër gjë thua ashtu. Në koalicion. Një minutë. Dhe zoti Gjelo dhe Vlash. Një minutë, se ti ke nevojë gjithmonë për ndaj sqarim. Un kam qenë në Aliancën Demokratike. Jo, nuk e sqaruar mirë. Te di që nuk e sqaruar mirë. Tu detyrohem të sqaroj. Ne kemi pasur kandidatin ton zotin Demeti në vitet në zgjedhjet e vitit 2000. Për diendin tënd, megjithatë këtë gjë. Vazhdo tash. Jo, unë isha duke thënë se ishin në Aliancën e Partisë Socialiste. Me që më the, Unë kam qenë ministër, nuk e kam ohuar ndonjëherë, po nuk kam ardhur për këtë punë sot. Po pra. Nëse do të flasim për këtë çështje, flasim e ndryshojmë temën. Besoj se keni problem të flisni. Absolutisht për asnjë çështje, kam sqaruar të gjitha çështjet. Nuk kam mbetur në gjithë të sqaroj sot me ty. Po pse ka problem? Unë thashë keni qenë aleancë. Sepse ti thua të pavërteta, prandaj fal diputatën. Dhe gazetar, nuk ka qenë në koalicion Aleanca Demokratike në vitin 2000, në zgjedhjet e vitit 2000. Është gjithë sqaruar, kemi pas kandidatin ton, zotin Demeti. Kjo është e qartë. Tash i vazhdojmë. Nuk kam asnjë mendim, nuk kam një mendim negativ, aq më pak për zotin Bestik Mustafaj. Unë nuk kam ndonjë mendim negativ për asnjëri. Këtë desha të them. Nuk kam. Pse duhet fitoj Basha pastaj? Atëherë hajt bisedojmë se duhet fitoj Basha. Jo që mendim kam unë për Bestik Mustafajin apo për takt ngjelën. Të gjithë ta kanë qenë dhe vetëm, po ta them që ta di. Pyetja ime nuk ishte kjo. Po ta them atëherë. Edhe ju keni nevojë për sqarim. Kjo si ishte pyetja ime zotë. Pikërisht prandaj. Po them që i kam pasur dhe vazhdoj të kem miq të tre ata për cilët ju folët. Por kjo nuk është çështja. Këtë dëshatë, nuk kam asgjë negative kundrejt asnjërit prej tyre. Pse duhet fitoj zoti Basha? Atëherë diskutojmë se të fiton zoti. Pse fiton zoti Basha? Ju lutem se minutat po ikin. Minutat ikin nëse ju nuk do t'i drejtoni në mënyrën e dur. Vazhdojmë. Pyetjet i kanë drejtuar minutën. Ke 2 minuta që vetëm pyetjes nuk po i përgjigjesh. Do të përgjigjem. Urdhoni. Mendon se unë nuk do të përgjigjem për këtë çështje, ku për këtë kam ardhur. Atëherë keni. Atëherë zoti Basha do të fitoj. Pse do fitoj zoti Basha? Sepse është një politikan i ri që mund të sjellë një ndryshim serioz të vërtet për Tiranën. Kështu tha edhe zoti Mustafaj. Ndërkohë që fakti është që kryetari aktual i bashkisë është vjetruar në Tiranë. Ka vite që nuk bën punë, ka vite që aspektet, po themi, e jashtme nuk vlejnë më, janë kapërcyer, shoqëria është modernizuar, kjo mund kishte një element të ri kur ai i përkiste ishte një kandidat i jashtë Partisë Socialiste dhe kur Partia Socialiste ishte atrofizuar, gjithë shoqëria shqiptare ka ecur parë dhe nuk sjell, nuk thot gjë të re. Një. Së dyti, zoti Basha në tre ministri ka arritje. Janë shkruar, janë thënë, po i përsëris. Si ministër transportesh rrugën Durrës Kukës ka qenë ai njeriu i ekzekutivit që ka bërë këtë punë. Së dyti, si ministër jashtëm ka qenë pikërisht në kohën më kulmore të politikës sonë të jashtme kur ne u antarësuam në NATO. Së treti, si ministër i brendshëm gjatë kohës që ai ka qenë në atë pozicion dhe në atë detyrë, ne arritëm të heqim vizat me Bashkimin Evropian. Këto janë produkte. Kjo është diçka që shihet, që preket. Nga ana tjetër, zoti Rama nuk ka produkt në këto vide. Zoti Rama absolutisht e ka përdorur bashkin në funksion të rolit të tij, të pozicionit të tij si kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Atëherë dukshëm qyteti ka nevojë për kryetar. Qyteti nuk ka kryetar bashkie. Kjo është arsyeja për cilën do të fitoj, për cilën sipas vlerësimit tim zoti Qafoku. Do sipas vlerësimit tim zoti Rama nuk ka qëndruar në karrigen e kryetarit të bashkisë dhe në këto 4 vjet nuk ka bilanc. Kjo është arsyeja që ai nuk del, nuk ballafaqohet dot. Jo vetëm me kundërshtarin e tij që jo, po nuk flet dot përpara zgjedhësve. Të thotë çka bën këto 4 vjet. Ke dëgjuar të dalë dhe thotë unë kam realizuar këtë, kjo nuk u realizua për këtë arsye apo kjo, tjetra për këtë tjetër arsye, por shkon edhe kap ca plegja super qafë, i thotë mos u mërzit sa ti ki saliu. Ca plegja, ca trinj poshtë lartë, edhe i thotë sa ti ki saliu. Janë vota ato zoti mami. Sa ti ki saliu do të. Jo, shumë mirë. Po. Ata plegj kap dhe ti se. Shumë mirë. Ata janë vota. Mirë, dakor, faleminderit për këshillën, në fakt unë jam i paditur në këtë fushë. Mos flisni keq për veten. E rëndësishme është çfarë ju thotë, sa ti ki saliu do të rregullojmë punën. Pra, ajo që po themon është që nuk ka fushat të vërtet për qytetin. Zoti Rama nuk po ja lejon qytetit mundësinë për të debatuar, për të menduar dhe për të marrë një vendim. Kjo sigurisht që do ta dënoj
po themi nga pikpamja elektorale, vetë zotin Rama, ky është avantazh për zotin Basha, dhe fakti që Partia Socialiste dhe kryetari i saj bashkisë në Tiranë nuk po arrin të bëjë një fushat konstruktive, kuptohet nga njerëzit, kuptohet nga zgjedhësit, kuptohet nga qytetari. Zoti Imami, në fakt, ju gjithmonë lini një shije të një politikanit kulturuar, dhe nuk është thjesht konkluzioni im kjo, të paktën në gjithë karrierën tuaj, dhe në gjithë artikulimet, debatet, fjalimet që keni mbajtur, gjithmonë ka një kujdesje të artikulimit, për edhe të përmbajtjes suaj. Në fakt, mua personalisht, për besoj dhe tjerëve, u ka bërë shumë përshtypje një shpërthim juaj një seancë mbas 21 janarit. Në fakt, aty mikrofonat tanë u mbyllën. A mund ta tregoni për publikun? Sigurisht jemi sot për këtë punë. Jo, më ka ngelur kjo që me të vërtetë sepse ishte një gjë që ishte jashtë natyrës tuaj, realisht. Unë me shumë dëshirë do të isha i gatshëm era parë që pyetem për këtë gjë. Po, pra, prandaj isha i gatshëm për gjigjesha, por nuk është moment në duhur. Pak sekonda mund ti pak sekonda patjetër. Fakti është që opozita ishte ngritur për bënte një mini demonstrat në aty dhe po kërkonte të vinte kryeministri. Dhe zoti Ruçi që mban fakt përgjegjësim për grupin, po mbante mikrofonin, megjithëse më ishte dhënë fjala mua. Unë në mënyrë të vazhdueshme i luta dashur koleg deputet, e unë të flas normalisht. Pastaj fillova të lexoj dhe pastaj shpërtheu një lum sharjesh, të cilët sigurisht që lavdi zotit. Nga ana kujt? Nga gjithë. Nga të gjithë demonstruesit, unë kam thënë 1% asaj që më shtën jo më shumë. Edhe ju keni thënë, 1%. Po si, tashti, gjatë gjithë fjalimit tim, nuk kam thënë asnjë fyerje. E kam pasur gjithë fjalimin të shkruar. Mund t'ju jap edhe një kopje të fjalimit. Jo, fjalimin po, absolutisht. Kjo ishte ajo që nga ka bërë përshtypje, sepse s'u kemi parë ndonjëherë. Gjithmonë, edhe në debatet më të ashpra, keni ruajtur. Absolutisht jo. Edhe, jo vetë thjesht etikën, po natyrën tuaj të qetë. Në atë moment s'u kemi parë ndonjëherë, me thënë zoti Imami. Gjatë gjithë kohës, po ta sqaroj zoti Qafoku, megjithëse kjo nuk është çështje e rëndësishme. Gjatë gjithë kohës që ishin sharjet, do më thënë vetëm të katra gjyshet nuk arritën dot, për ishte e turpsh me gjitha e që ndodhe, duhet harruar ndofta, unë lexova fjalimin që kisha për... Ju se këthet me një të monel? Absolutisht jo. Okay. Dhe ula. Dhe pyetja fundit, zoti Imami, që jo. Lidhet në fakt me disa deklarata që janë disa deputet edhe Partisë Demokratike, por edhe Presidenti Republikës. Ka një, thashe e them naj, që është këthyrë dhe në deklarat që mund të ketë një bojkot ditën e 8 majt nga në Partia Socialiste. Partia Socialiste zyrtarisht ka mohuar këtë, por Gens Polo, homologu juaj, kolegu juaj, e ka thënë që në të njëtën vënd ku jeni ju sot, që ekziston një loj skenari tjilë. Dhe Zotit Tovi, Presidenti Republikës, ka deklaruar një ditë për pas që nuk do lejojnë skenari që të prishin dhe të shkatrojnë zgjedhjet. Si e komentoni këtë që nëse ndodhë një përsërit e 26 majt të vitin 96? Janë zgjedhje krejtësisht monitoruara. Janë zgjedhje të monitoruara tash jo vetëm nga partitë, por nga shoqëria civile këtu. Janë të monitoruara gjerësisht nga agjencinë ndërkombëtare dhe nga shtete dashamirës, ala miqit e partnerë të tanët. Nuk ekziston asnjë arsye për të shkuar në çfarë do lloj veprimi i cili do të ishte ekstrem. Nuk besoj se dikush mund të amari në shqyrtim këtë si alternativ, sepse do të ishte një dëm i madh për vetat të që do të amerte, por edhe për vendin. Nuk kam koment tjetër, është e pa pranushme në këtë situatë që jemi, zgjedhjet, fushata zgjedhore po shkon relativisht mirë, pa mbashishin të incidenteve të vogla, dhe për cilët ne jemi të interesuar të diskurajohen deri në fund, dhe të mos ndodhi absolutisht asnjë gjë, por sigurisht që edhe për ditë, edhe po të mos ketë zgjedhje, mund ndodhi diçka, gjërat vogla ndodhin, këto janë shoqëria njerëzore, i prodhon dhe... Që dhëtë me gurë dhe makine bëmblushë? Gabim është, e pa falqme është, kush e ka bërë? Një rrugaqë është që e ka bërë. Mund tjetë edhe me partinë tonë, mund tjetë edhe partinë e tyre, mund tjetë edhe pa parti fare, edhe si qytetar, jo vetëm si deputet. Por nuk është, është e vështirë që të thuash që është një incident elektoral. Do më thënë, mund edhe tjetë, nuk e përjashtoj, kur të po tjetë një nga Partia Demokratike, mund tjetë, po nuk ka asnjë fakt për këtë gjë dhe që është më rëndësishme është që ne në mënyrë të vazhdueshme po i dekurajojmë
çdo lloj veprimi i cili e ka përcen etikën qytetarët një palë zgjedhjeve të lira, ndershme. Shqipëria fiton vetëm me zgjedhje të lira të ndershme. Kandidatura në Bashkimin Evropian fitohet vetëm me zgjedhje të lira të ndershme. Me një fushatë qytetare, me tonde të mira, paqësore, miqësore, kompetitive, qytetarët vendosin me votë, ti numërojmë ato vota, okay. Kush fitoi, fitoi, le të drejtoj këto bashki edhe këto komuna që ka vendi.